Programi i kombeve të bashkuara për zhvillim parashikon tronditje të, të sistemit shëndetsor dhe ati ekonomik, nëse qeveria shqiptare nuk mërë masat e duhura për përbalimin e situatës së kryuar nga COVID-19 në vëndin tonë. Në një raport më planet social-ekonomike të Shqipëris, UNDP, ka kaluar në sitë problemet me cilat po përbalet shëndetsia si pasoj e koronavirus. Sistemi i shëndetësor në Shqipëri mund të tronditet nga përhapja e COVID-19 nëse nuk përballohet si duhet. Si kurse në nënvizohet edhe në analizën e situatës, vdekjet nga virusi mund të tekalohen së shpejti nga vdekjet që ndodhin për shkakt të sëmundjeve të parandalueshme ose të trajtueshme që nuk do të menaxhoheshin dot për shkakt të mos funksionimit të sistemit shëndetësor. Organizata sugjeron rritjen e numrit të testimeve, gjurmimin e rasteve dhe rritjen e kapaciteteve laboratorike dhe të emergjencës për të evituar rritje në numëj të viktimave nga koronavirusi. Si pas organizatës ndërkomtare, ekonomia shqiptare ka marrë një goditje të fort nga COVID-19 dhe rezikohet që numëj të papunve të rritet me më shumë se 200.000. Një vlerësimi fundit i bankës botërore të regun se varfëria ekstreme mund të dyfishohet në një kote shkurëtër, pa masat me njërshme, varfëria mund të rritet nga 20 dheri në 24% që do të, të ishte një gjashme me situatën në 2012-ën ose 2005-ën, ose shtim të të varfërve nga 115.000 në 230.000. Parashikimet e bankës botërore vlerësojnë të kurje të ekonomisë me 5%. Si pas programit të kombeve të bashkuara për zhvillim, qeveria duhet të forcoj iniciativat në mbështetje të turizmit, të ndihmoj në e vogla dhe të mesme, dhe të forcoj koordinimi në nivel institucional për të mbrojtur ekonominë.